disa njerëz prirën të besojnë shumë pak të tjerëve për shkak të përvojave që kanë pasur në jetë. Cilat qenja e përkasin, të gjithë kemi pasur përvoje në jetë që na kanë ndryshuar në një mënyrë negative, duke na bërë të humbasin optimizmin dhe besimin tek njerëzit e tjerë. Megjithatë, disa prej nesh kanë aftësin për të parë gjithmonë përpara dhe janë të bindur se gjërat nuk mund të shkojnë gjithmonë keq. Në këtë insert, do të njihemi me shenjat e horoskopit që nuk i besojnë askujt, sepse janë zhgënjur tej mase. Gaforia. Gaforia është ndër shenjat më të ndjeshme të zodiakut. Nga natyra, ai priret u besoj njerëzve shumë pak, por her pas herë disa përfundojnë duke fituar besimin e tij dhe duke e bërë atë që të hapet. Kjo shenjë shumë e lehtë ndihet të zhgënjur dhe nga njerëzit që ka besim, sepse ndoshta nuk i kanë kushtuar vëmendjen që i duaj. Për këtë arsye, në planin afatgjatë, Gaforia përfundon duke u tërhequr gjithnjë më shumë në vetvete dhe bëhet shumë e vështirë ti bësh ata të besojnë dikujt përsëri, edhe nëse ata kanë qëllimet më të mira. Akrepi. Akrepi është një shenjë jashtëzakonisht e mlefosur dhe mbi të gjitha urren të nënvlerësohet apo të tallen me të. Për këtë arsye, akrepi urren idenë e dikujt që përpiqet ta mashtrojë për të marrë diçka kundër vullnetit të tij apo të saj. Për të mbrojtur nga rreziku i mashtrimit, kjo shenjë është gjithmonë jashtëzakonisht e kujdesshme me njerëzit që ende nuk i njeh mirë ose di shumë pak. Për këtë arsye, ai nuk i beson pothuajse askujt dhe kur vjen për të dhënë besimin e tij, është edhe më rrezikshme. Nëse do të ndihet rrethuar nga dikush për të cilin kujdeset, hakmarrja e tyre do të ishte edhe shumë e tmerrshme. Virgjëresha. Mund të ketë shumë arsye pse nuk i besoni dikujt. Virgjëresha është një shenjë perfeksioniste e cila kërkon gjithmonë maksimumin nga vetja dhe nga ata që e rrethojnë. Për këtë arsye është një shenjë jashtëzakonisht kritike që tenton të nxjerrë në patë të metat e njerëzve dhe jo meritat e tyre. Kur vjen puna për të bërë diçka të rëndësishme, Virgjëresha nuk i beson askujt dhe preferon ta bëjë vetëm. Shumë herë në jetën e saj ajo i ka besuar dikujt një detyrë dhe nuk ka qenë e kënaqur me mënyrën se si është kryer. Motoja e tyre tani është: kush e bën vetë, e bën për të tre.